Policia ka shpallur në kërkim një 28 vjeçar si autor të dyshuar të vendosjes së pajisjeve monitoruese poshtë dy makinave që jepeshin me qira në Pogradec. Ndërkohë, ende nuk dihet shkaku i ngjarjes, ndërsa dyshohet se rasti mund të ketë ardhur si rrjedhje e konflikteve të pronarit të mjeteve. Një 28 vjeçaru shpall në kërkim nga policia e Pogradecit si autor i dyshuar i vendosjes së pajisjeve GPS poshtë makinave të 39 vjeçarit e Eris Çekani. Iriu Sidni Syzo u identifikua pas këqyrjes së kamerave të sigurisë rreth zonës, ndonse ishte i maskuar. Ai akuzohet për veprën penale ndërhyrje të padrejta në jetën private. Ende nuk dihet shkaku i ngjarjes, ndërsa policia dyshon se rasti mund të ketë ardhur si rrjedhje konflikteve të pronarit të mjeteve, i cili më herët ka qenë i arrestuar, pasi u përfshi në një sherr masiv me autorin e dyshuar dhe disa persona të tjerë. Kjo bazuar dhe në dëshminë e dhënë prej tij para hetuesve. 28 vjeçari Sidni Syzo u konstatua nga roja i prokurorisë, teksa vendosi poshtë automjeteve që jepeshin me qira nga ana e 39 vjeçarit dy pajisjet monitoruese. Fillimisht u dyshua për lënd plasse dhe kjo gjë alarmoi uniformat blu, të cilat rrethuan me një herë zonën. Ngjarja ndodhi në orët e para të së dielës, ndërsa vijon puna për kapjen e të riut si dhe zbardhjen e plot të këtij rasti.